Dy filatelist korçar, Leonard Gjanci dhe Mirgen Shambli, janë vlerësuar me çmime në ekspozitën filatelike europiane Notos, të mbajtur në Athinë në fund të muajit nëntor, ku merrnin pjesë 240 koleksionist nga gjithë Europa. Leonard Gjanci është prezantuar në këtë konkurs me një ekspozitë në kategorinë histori postare, me letra e kartolina të qarkulluara gjatë periudhës së krahinës autonome të Korçës. Ne morëm pjesën në konkursin e fundit që u zhvilluar në Athinë, ishte një konkurs europian që zhvillohet njërë në 4 vjetë për filatelinë në gjithë klasat e saj. Ishte një konkurs shumë prestigjos, një juri europiane vlerësoj gjithë punimet dhe ne u vlerësuam me çmime shumë të larta, të cilat e radhëherë janë marrë nga koleksionistët shqiptarë në këto konkurimet europiane. Është një sukses i joni, të cilin duhet ta vazhdojmë më tej në këtë fushë. Gjanci na tregon më tej se filatelia është një traditë familjare dhe për të krijuar këtë ekspozitë të tij janë dashur vite. Është një punë shumë vjeçare, të cilën ne si traditë familjare e ka filluar babai im edhe vllai im dhe un po vazhdoj atë traditë koleksionimit, që është shumë vjeçare, me korespondencë në të gjithë botën, për shkëmbim në materialeve apo gjetjen e tyre. Mirgen Shambli ka marrë pjesë në kategorinë literatur filatelike me librin e ti Pullat e taksës në Korç në vitet 1917-1921, Ligjet dhe kanonizmat, me të cilin është vlerësuar me çmim. Unë përfaqësova me klasën literatur filatelike, me librin që kam botuar së fundmi, është periudha e francezëve, domethënë krajina autonome e Korçës. Janë ligjet dhe pullat e taksës që janë përdorur gjatë asaj kohe, nga periudha 1917 deri në 1921. Dhe një vlerësim që më dhan, domethënë, unë nuk e prisnjë, ishte një vlerësim i mirë. Mora afër 78 pikë dhe një medalje argjend large silver, domethënë është në gjuhën filatelike. Kam punuar afërsisht 3-4 vjet për formulimin e idesë dhe ngritjen e skemës së librit. U botua në shkurt të vitit 20, në shtypshkronjën Koti, që kemi këtu në Korç, që është nga shtypshkronjat më të mira të qytetit, e cila ka dhënë dhe një ndihmëse gjatë periudhës krajinës autonome, ka shtypur dhe kartmonedhat e krajinës autonome të Korçës. Në ekspozitën filatelike europiane Notos, dy filatelistët korçar kanë qënë si përfaqësues të shoqatës e koleksionistëve shqiptar dhe tregojnë se çmimet e marra në këtë konkurs prestigjos do t'i motivojnë mëtej për të hapur të tjera ekspozita filatelike.